Djemtë e ekipit të Utah Basket të Durrësit kanë nisur aventurën e tyre të gjatë dhe të lodhshme duke zhvilluar ndeshjen e parë të kampionatit kombëtar të basketbollit. Kjo përballje e parë i çoi ata në Tiranë ku përballen me ekipin kryeqytetas. Këtë sezon të Utah Basket është pjesë e kategorisë superiore ku do të luajë mes më të mirëve të basketbollit shqiptar. Ndeshja ndaj Tiranës u zhvillua e fortë dhe me rivalitet ku herë kryesonte Tirana e herë te Utah Basket. Perioda e parë e ndeshjes u mbyll me rezultatin 21-20 për Tiranën, por djemtë e Durrësit rikuperuan në periodën e dytë. Ata luajtën me më tepër vendosmëri duke mbyllur periodën e dytë dhe gjithë pjesën e parë në avantazh me rezultatin 38-35. Pas pushimit, Tirana e rriti disi nivelin e lojës duke krijuar një epërsi të lehtë ndaj të Utah Basket. Pas tre periodave të para, Tirana kryesonte me rezultatin 55-48, ndërkohë që duke përfshirë edhe periodën e fundit, kryeqytetasit e fituan ndeshjen me rezultatin 80-74. Pavarësisht rezultatit, kjo ishte vetëm ndeshja e parë e sezonit dhe ekipi Durrësak tregoi cilësi në lojën e tij, gjë që e theksoi dhe trajneri Xhelal Kalaja. Mund të them vetëm atë që ne kemi bërë një ndeshje shumë dinjitoze, duke demonstruar atë mangësi që kena, sepse nuk kena një rol pesh-pesh. Megjithatë unë jam shumë i kënaqur nga skuadra. Kanë demonstruar që janë duke rrit nga ditë në ditë, duke zbatuar ato rregulla që ne bëjmë në stërvitje, si e përgatisim ndeshjen, si punojmë gjatë gjithë javës. Andaj është e qartë, Tirana është ekip nën kampion, eksperienca, momente decisive të nezin, e kanë vendosë episodit së tonë, 2-3 gabimet vogla që me kohë ato sistemohen, ajustohen, që që besoj se jenë në rrugë të marë. Që në ndeshjen e parë të Utah Basket ka treguar se e meriton të jetë me skuadrave më të mira në kategorinë superiore të kampionatit kombëtar të basketbollit. Kjo ndeshje e parë, pavarësisht shumbjes së ngushtë, është një augur i mirë se djemtë e Durrësit do t'i përballojnë me sukses sfidat e këtij sezoni.